po pretendon që duhet kryeministri Kurti të raportojë para kuvendit të Kosovës për rastet që ka është biseduar më konkretisht në darkën jo formale mes presidentit Aleksandar Vučić dhe Miroslav Lajčak. Keni ndonjë informacion më shumë që duhet ndarë me gjithë publikun se çfarë është biseduar në atë dark, përveç atyre që kryeministri Kurti i ka thënë që ka kërkuar në parim të jetë njohja reciproke mes vendeve dhe pastaj të jenë gjërat e tjera mes dy shteteve? E rëndësishme më e madhe të cilat është edhe kryefjale takimeve të tila, është që kryeministri Kurti ruan shtetin e Kosovës më shumë se sa kurdoherë, edhe në aspektin teknik, edhe në aspektin e territorit të saj, edhe në aspektin politik. Do të thotë kemi një bushtetas të cilët duhet t'i besojmë, dhe më sigur se çdo herë tjetër është Kosova. Dhe në fund të fundit, e dim sigur që nuk do të kenë ndonjë marrëveshje apo kompromis që do të cenonte ndonjë të mirë të shtetit të Kosovës apo qytetarit të saj. Kryefjala është që kryeministri në secilin takim të tij thotë që pozicion qendërsor ka reciprocitetin, do të thotë njohjen e ndërsjellë të shteteve. Dhe sikur më parë, që nga viti 2011 që kanë filluar negociata, do më thonë u bënë në më shumë se 10 vite, me ujdi të ndryshme të paralizueshme asnjëherë të vendosura në funksion. Dhe tani më, kryeministri ka ngritur një diskurs kur edhe Kosova në ka vendosur në pozicionin të horizontal së bashku me shtetin e Serbisë. Do thotë, tani më, zhvillohen negociata apo dialogu si dy shtete të barabarta dhe të ndara fshine njëra me tjetër. Gjithashtu, duke pasur parasysh edhe përkrahjen e kryeministrit Scholz, duke përgëzuar për të arritura dhe ndryshimet e mira pozitive si që janë bërë në zhvillimin ekonomisë, gjithashtu në luftimin e kontrabandës dhe korrupsionit, edhe krimit të organizuar në shtetin e Kosovës, kemi pasur kështu premtime edhe për përkrahjen e antarësim në organizata kredibile evropiane dhe botnore. Dhe krejt në fund... Apo punohet për antarësim? Ne kemi marë absolutisht... Për shkak se tash edhime dhe situatën që është aktuale për shkak të luftës në Ukrajinë, dhe a duhet ta shfrytëzoj Kosova këtë momenton që është punë intensive, ju po ishini lëvizjet e presidencës Osman, ju po ishini intensitetin e punëve të mëdha të kryeministit Kurti, ju po ishini koreksin dhe stabilitetin e kryeparlamentarit Konjufsa, gjithashtu punën e palëshme të ditë për ditëshme e natë për natëshme edhe të zëvendës kryeministit dhe ministrës së jashtme Gërvala. Dhe do të këtu është intensifikuar puna dhe që ishin një deklaratat e fundit që po kryeministri Kurti do të bënë kërkesa për antarësim edhe në NATO, edhe në OKB, edhe në Këshillin e Sigurimit. A do të marrim përgjigje pozitive? Edhe në liberalizimin e vizave, por tani ne kemi përkrahjen amerikane, kemi përkrahjen e shtetit e Gjerman dhe mendoj që edhe shteteve tjera mendoj që do të rezulton me pozitivitet, përshkak se ne të gjitha kushtet pëthuje se i kemi plotësuar dhe është një e padrejt e cila po i bëhet vetëm shtetit e Kosovës. Ndo është ta pa qëllim, por me të realizushme në një kohë të shkohë. Dhe me që jemi të darka, unë kisha qenë shumë kurios të di se si do të kishte reaguar opozita sikur kryeministri Kurti të bënte gabim dhe të mos prezentojë në darkën e ftuar nga zotri Lajčak. Me siguri do të kishte reagime alarmante se ja ku kryeministri refuzon darka zyrtare të cilat po na çon. Në një darkë e cila absolutisht nuk ka pas karakterin formal, ka që një darkë jo formale, pas takimeve të shumëtat gjatë ditës e gjatë natës, dhe ka që një darkë iftuar nga krye negociatori, apo ndërmjetësuesi Lajčak, dhe qëfar të themi tjetër, kur edhe aty ka pasur mundësi të flitet për politikë. Edhe ne të dy flasim për politikë në një kafe të përbashkët, të cilën mund të kemi, se është një ndërtemat
është, jemi të politizuar, të të gjithë, me dashje, apo pa dashje, por duke pasur parasysh që